Hai de vă filico ce ave gazleți el sper de pătet că vă că să o vezi. Gut, nu gut, se pășcuin! Tibe, ce tași pășcuin văd si gulfa dușma s-liufte! Ero që tash vetë vendosja edhe pullat e Petritit ja ka nis me bëvë! Për shqyqyr se po kopun, shqyqyr se për shky në mëthën e po bojnë vë, se na kinaqen! Kili koqat një kalzot drejt kur si këm dosht, po mishtin e në pozita, në qef! E për nosh mas i pishtin gëj, e pi morin e për gëj, ja këm nisa unë e pse më smeshit fili koqa. Gozi le tjelt! Gozi le cjellët, unë gjithmonë ju më rrit me gozna. Ani pëthin pëse i kanë gjunë parlament gozin le cjellët. 50 vjetë martjes që kja dardona gjithmonë gozna të burit i kom ni. Se vallohi, ne quqat burin kuvend Kosovës krejt për deputet kam i alivanus. Hajde, urneni! Peshe! E kun peshe, e të sëpi? Kamenicën peshe! Ty be përrend se kamenica nuk shijet piktuhi! Po ty aj qurë, ty! A je kamenica ti? I unë jam Dardonja! Po jesh kamenic dhe se kërje kone e vogël qashtu të kina thonë? Talë mësë, Dardon? A je mirë? Nam! Qishia pëllodhesh? Talë ka pa... Qa peshe të vëa? Vëa ty be! Mashallah, qishjeti? Mashallah, a i ki në lu i ka kështë? Ta në t'ka pak, valoj, së fi... Uaj e ka thyë një kom, a je pula janë. Me qka? Të lu futbol me Barcelona, me qka? A po, a për hajrë. E mëj, së fi... Për e ka thyë komen, e mas e ka thyë komen, thasht, a qësë këllush më së rrenë ullën pa lidhja, për din? Të? Në gëm, a je vetë pula mesh me, tha, oj, mam, se më su pula të një qika të mi javdin e vërën ti dhe mam. Si? Tha ma se kumë si komë, tha, që të më këllëq, i rrë thash dhe vëmë i marë. E se fi vëtë e mi aty be janë të mira. A janë tua të punë? Janë dizel një pik non me dy të kuqe. A nuk hargjojnë, a? Ja, me digo gluqa për me nejse më qitë e krej. Se së nëra mu vetë hish, dardonë që shjeti? Nam. A i burë? Shkrum. Vjera? Nam. A të qika për flasë? Shkrum. Pulat mirë? Nam. Sa noma sa shkruma? Tre noma, di shkruma. Shqe. Shqe. Qysh i ki vët? Në shkerëm. A vët e zime? Ani, qysh a i burë? Në shkerëm. Qysh a vjera? Nëm. Qysh e ki atë filikoqë? Shkerëm. A i modema për të pënën? I bënëm. Vajlesi qysh a? Shkerëm. Sa noma sa shkruma ke? Vallohi, kem dy noma një zime dhe shkruma. Ani, Sofi, për shka je interesuna dhe me morë vërë? Ja, une për vërë ma shumë im interesume. E, u, qa kakash kështë e fjesë në kisë mojli, që ke vëhe? Fe, trosh, ma kaka loj. Kaka tu, qa kaka? E që kje si kush për duket? Që kje nuk e di, a që kje që të si koda. Dënika koda! Dënika koda për jupi, a vëjtë. Vi që soj vëhe së dëmë jalë shumë flëk, dëmë jabu me trella. O, pasha zërë. Sefi, a je interesu me mor nëj filikoqa, nëj gazlet cjelca? Vallohi që të gazlet cjelce kësha mor për vihër mja shtin një largën e me tal Po, no, ta din gjash. Sofi, a pe merë një filikoq se ku të re burëvi që më shënë frrë edhe dolin së i du që jalë pulje në haqiut. Po, me filikoq që 50 vjetë martesjëm, pa i vihra jam si filikoq që ta e kërës nëllë, frrë, pse e ko guhe na. Fërde, pa. Nëllët kërëve që aja. Ja, jo, ngëm, a mi mu në katër vë që të? A një katëra, Sofi. E, a ti kësej vë, a ti kësej zëj? Qysh du, Sofi, qysh vjen ma letë mi këthen? Je mu vjen ma letë me të kësi tunën. Ja mi këthen me rota, ma vënd i ma herët. Bën edhe ashtë e bën. Un peti ma shtë katët, a? E, ti kësev shtu se dhe flek të lakta? Ditën e mirë, ditën e mirë. Isholla ki punë, edhe palim brema mirë, se pazari e dënë mi palu mirë. Isholla ki komën e hojrit, ai Sofi. Valoj, hënë dënë komë të mirë, ai këm posëm, kanë dhimë të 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 Hajdi vë, filikoqa, gazle cilca, hajdi vë, hajdi bërë mishteri. Ti bespe dhe morke, kërspe dhe në më mshku heq. Mirë dita? Mirë dita, urneni. Si jenim, falni, a je kamenica ti? Qka ju ka tek, bre, unë jam Dardonja, ish kamenica. Shata, dhe inqa Dardonja, dhe unë thesha Dardonja, për më shtjel këti shka një, shka për banë? Valoj që të shqit që të. Shka për shet? Vë, filikoqa dhe gazle cilc. Kune? Vët janë pulles. Aha, për mënej, ka soj ki vët? Ka qikaq. Ski ma të mdoja? Ja kem, nëse e thejmë vën për tjere, del qika që ma e modhe. Për shka je interesun? Për mirë, filikoqet ka së kim? Filikoqet ka qikaq janë. Po jo, për thamë këtu mi ma qakritë në pishë,
Si ti kam, bë, sa pare, sa kështu, kështu. Hajtë se ja bojmë dhe qysha, je interesun, qka je interesun me morë? Valla ma shumë për vojsh, ako interesun se pas pedibre a janë këtë vot e mija, se këtë vot janë treq, me garantë qëllin. Tipe me të kalzo drejt që të vot e mija, sa her jenë hinje jenë donë ku vend sta mërmenja. Ja, bre. Krejt deputet mërë me vot mija i kanë pas, dikush i ka pas në për dorë, dikush në për kry, dikush në për qovë, dikush edhe në për shpini ka pas vot e mija, si janë këfalitet. Po, po. Me mora, e interesun. Mu vot deputet ve? Për. Far pulle kam si drita është. E Gjilanit. Jo, jo, si. Me këtë vam si drita, që është drita Gjilanit. Falë, si s'kesh këtë vadoj. Atë pull asë një kënus si ka grovi, që normal një kënus plak. Ato, ato. Ato, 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 ja, çfarë, ja. Po të garantej se vot janë të mira tive. Po më pishë, këtu mi po të mira, ka kanë mi po bëllë, si ta manë vë, vë, normal, që ka me ka e mirë, vë, që, vë. Jas, a për këshurin e vend tjetër. Ja, ja, për këshurin e vend tjetër. A ndaj gazlet qëllë që apëten, mësëm le thot, bre, mësë që ka thot. Gazlet qëllë për shëta? Po, po, pëse që për ta mërmenja. Hajde, biru mishteri, biru mishteri, hajde vë, filikoqa, gazlet cjelë, hajde, biru mishteri, biru mishteri, hajde, hajde, adi se shkun goti, kotravit, shkun e paten, hajde, hajde, hajde. Dita njërës. Mirë dita, urnani. Ajni mirë. Mirë, hajde. A kini gazlet cjelës? Po. Sa po kushtan? Sa po kushtan, a i interesun për me morë? Po. Qëfar numri dënë? Nuk i di, vëlla. A da mi pravu? Ku me pravu njëri? Që hinë kabin që të pravaj. O njëri së problema itë, nga shdo cjellës. E për shka pëtë vynë? O njëri e ka tri nga jam e një shoqë që jam një ditë lindë, në cëkur ti më shilë sytë, atë që për surprise një gjua ta. Aki? Në qere djali mirë, për me mbleti që të gazin le cjellës, dhëtë mjë në nështruj farë procedurës. Emnin, bi emnin, numën e letër mjeftimit, edhe fakturën e fundit kjekit, edhe për shka për të pyrë edhe jërë. O njeri, unë e tenkë nuk po blej gazin le cjellës, apo më mërë dhe qësh për ngëm, na jena në shëshni shumë e modhe, unë jem e pas me qika, pas me shoqet mija, po tri nga ka ditë lindin shoqa jam e ngusht, shumë shumë për ty, shumërime për ty, ajo i hopë syt, fap, wow, me i vanozë një, po. Për në dandivët kënë vende publike me gjutë vërot zëti, që ishë ashtë të? Po njeri, unë gjuj, se s'për ndalotë në kuvend. Për s'për mërë me gjundë ditë lindje, se e alivanu e skrejt. Shumë fani. E alivanu e së tërten. O njeri, u bo shumë fani ke me gjuj, ta është njerëzit për gjuj në përdorës ma. Qish du, qish du. Pja u gjuj në bia, kur për vinë, këtura shumë e mirë kjo. Qish du, vi që nësë mëj me të garantu, nësë një mënyrë. Po në marë? Jo ty, be. A më në me përvu vishpak, më në fali, qëfar arome e ka kështu kur të pysh? E ka arome në ljullë shtrydhne, drejlës, ananas, kiwi, edhe qëmyrë. Ka kishke, a ka ka kishke? Qëfar e tove? Ka kishke? Ja, ka kishke s'ka. Mu bashkë asë mu dashtë, ka kishke nuk i t'i shka? Nuk jem ka kishke, vishë në dashtë me morë. Qo, kjo njëri? Vë! Për ima? Po, ata thejnë bolë një ansynja. A për që tu i deltuna? Jë. A? Jë, jes deltuna, zog i del. A që si pjathini se sa? Stop! O njeri ta shoftof për tu, oke? O njeri... Stoj për tu! Në shna shtam? A për sa është edhe ti, apo vjen? Këthem krati, këthem krati! O njeri... Qashtu dhe? O njeri i arzove grune e huj, këmë të mytë burri vetë. Qish? Këmë të mytë burri vetë, se a kërzu grunë. Se për mërëcen. Se rëzova mërën dhe të rëzu shuj mërë ti. Sa mirë me kam polisë që shirë zë femnat. Shka i të po këtu? O njeri, a bërë me fulli shpak. Hajt. A bërë me fulli shpak. A shona në komë, se s'mujt po që në komë. Qu? Falim deri. Atë më i bredhën e Qune, unë nuk... Qume buk, vë e basket që bu? Ej, mosu, bëjë dhënë shumë taj femnes, qovë, qovë, qovë. Shka, po? Dhe qotë. Të shqit vë, arme rëzikshme, arme dhe rëzikshme, arme dhe ma rëzikshme! Unë njëri... Illegalisht, a ke mor lene këtë? E, po, paten qëfirin bin. Që paten qëfirin bin, po, a më këtu.
Tu më lene ku mor pi komune. Bitilis komune. Ka qaj në dykat Prishtines. Prishtines ka valie më shqipit. O njeri kjo ka shqitet edhe në kozmetik ta është kjo ga zhlisim. Ma qona në konga dole. Qu, hadi je arrestune. Jes jam i arrestune. Me liher i arrestune. Jes jam i arrestune. Mës mu afro di hopa nga që të qaj edhe ty edhe vite nairë. Mus ka po me qenë. Mës mu afro. Mus afro. Jam Dardonia bia fisit nuk dërzon akur gjoll para policit. Mës e që... Mës e që... Mës Dil këti, e që gudza, gudza, afrëm, afrëm. O njerëz, a bo vitiri janë? Shka ndodhe njëri? Po, shka po, ku po po viktimi se me drejë që të shka po njëri? Ta pështë e bëdë njohë! Kus është njëri?